Ndërmarrja publike tregu në Kumanov vazhdon të jetë ndër ndërmarrjet më stabile në këtë qytet. Kjo u konstatua dhe në seancën në Këshillit Komunal të Kumanovës në bazë të raportit që e paraqiti drejtori kësaj ndërmarrje Ilir Sahiti. Sikur raportet e kaluara për periudhat e tjera, edhe këtë periudhë ne shënojmë rezultate pozitive në fitimet e ndërmarrjes publike, mirë po çka është edhe më rëndësishmja në këto të vështira ekonomike është edhe zvoglimi i harxhimeve në ndërmarrjen tonë publike. Për posë gjendje stabile financiare, kjo ndërmarrje pasi që pastroj trotuaret nga parkingu para tregut dhe platon para palestrës e sporteve nga starshitësit dhe shitësit e ndryshëm, prej dit më parë tek tregu i kafshëve në Kumanov u hapën tregu me shumicë që përnon çdo dit dhe ai gjësendeve të vjetra. Është bërë pastrimin e për tërë qytetin e Kumanovës. Përveç kësaj këtu të tregu i gjelbët, kishtë edhe të sala e sporteve në Kumanov, që traktarë nga qytetit e ndryshme, banin shqitjen e tyre me shumicë, kurse ditëve të njëtë dhe ditëve të djele, bëheshte edhe si loj tregu për sendet e vjetra. Ato janë dislokuar dhe është gjetur alternativ për ato vende, prej javës e kaluar, veç ka startuar të funksionoj tregu për sendet vjetra, që zhvillohet çdo të enjtë dhe të diele dhe tregu me shumicë çdo ditë, nga dita e hënë deri ditën e diele. Në këtë ndërmarrje, sipas drejtorit Ilir Sahiti, parashihen edhe aktivitetet të tjera të cilat do të mbajnë edhe më tej tregun kumanovar ndër ndërmarrjet më stabile.